Pakor pas një së rëndë që të rodin të gjithë opinioni publik, drejtori i përgjishëm i policisë shtetit, Gledis Nano, ka firmos u shkarkimin e gjithë zingjirit komanduës të drejtoris vendore për kufirin dhe emigracionin vlorë, si dhe personat për për mos batimin e masave shtes për parandalimin e njarëve me mjetet lundruese në zonat bregdetare. Konkrentisht, me ullër të nanus u shkarkua nga detyra, kure komisar shpëtim Hasan Lijaj, me detyri drejtori i drejtoris vendore të kufirin dhe emigracionin vlorë, Komisar Fatos Muka, me detyr shefi i sektorit të kufirit në drejtorin vendore të kufirit dhe migracionit të vlorë. Kure Komisar Andon Marko, me detyr shefi i sektorit të zbatimit të masave plotësuese për kontrolën e teritorit në drejtorin e vlorës. Nën Komisar Dritan Vejizaj dhe Ervis Alisinanaj, me detyr specialist pranë këti sektori. Inspektorët Ardian Kamaj, Granit Nuraj, Joel Ameti dhe Julian Mehmetaj, efektiv të sektorit për zbatimin e masave plëcuese për kontrolën e teritorit në drejtorin vendore të Kufirit dhe migracionit vlorë. Nën komisar Meritan Buzi, shefi stacionit të Policisë kufitare dhe dhe nën komisar Daniel Lik Skëndaj, specialist pranë këti sektori. Inspektorët Andrea Zenelaj, Besnik Limaj, Fatos Pashaj dhe Arsen Hasanaj, trup shërbimi në stacionit e Policisë kufitare dhe Në përfundim të reagimit të saj, policia e shtetit ishprengu shullime më të sikjerta familje Savdia.